Rikthehemi live në ekranin e Top Channel për vijuar tashmë me një tjetër histori. Ai që do të vi tani është nën e tre fëmijëve, e cila ka përjetuar për një kohë të shkurtër shumë humbje dhe vuajtje. Ftoj në sken Donikën. Mirëmbrëma Donika, faleminderit që vini ardhur. Ju ftoj që të uleni. Keni ndonjë pak emocione apo ndihesh mirë? Pak më shumë sa ty mbrapa. Një rund duaj që me historinë tënde të njëjtë gjithë publikut apo dal direkt në temë. Donika Zagolli, sot 36 vjeç, ka lindur në Librazhët. Kur mbushi 18, e prezantuan me Blearin, 22 vjeçar, që do u bënte bashkëshorti i saj. Donika shkënuese në fshatin Travaj të Librazhtit dhe gjeti atje një familje të madhe. Bashkë me bashkëshortin jeton të gjyshja e ti, dy prindrit dhe motra me të vëllan. Ju desh të gjente gjithkohen e kujlibrat për të mbajtur një marrëdhënie të lumtur. Familja së madhe, dy vite pas martese, ju shtua edhe pjestari më i vogël, djali i saj Igli. Një vite gjysë më pas Indriti dhe tre vite më vonë, vajza Irina. Donika merrej me punët e fshatit, kujdesej për të mbjellat, për shtëpin e për fëmijët, edhe pse për ta ju ajtë sa do të kishte dashur. Kur djali i saj i madh bëri 5 vjeç, vëllai i bashkëshortit vendos ta merrte me vete në Bjeshk, aty ku do të mësonte që në moshë të vogël të punonte e të kalonte gjithë verën si çoban e larg familjes. Donika ndërkohë donte t'i ofronte një tjetër jetë fëmijëve të saj, t'i kishte pranë vetes, t'i shkollonte. Ishte shumë herët për ta që të punonin, por në familje s'ishte ajo që vendoste, e as bashkëshorti i saj. Urrit dhe djali i dytë. Dhe kur edhe ai mbushi 6 vjeç, e morën me vete në Bjeshk. Qëndronin maleve, nga qershori në shtator, me zi flisin një orë në ditë në telefon. Donikës i dhimbseshin, për të ishin shumë të vegjël që të punonin, por edhe i merrte shumë malli për ta. Në shtëpi kishte vajzën e saj, e cila u llasua pak më shumë, si e vetmja që kalonte më shumë kohë me prindërit. Përditshmëria në familje ishte thuajse rutinë, derisa Bleari nisi të ankohej për dhimbje të forta koke. Nisën vizita derisa zbuluan lajmin tronditës, se në kokën e tij ndodhej një tumor agresiv. E dërguan për operacion drejt Turqisë, ku e shoqëroi babai i tij. Donika e shqetësuar qëndronte me fëmijët, e kryesisht me vajzën e vogël, e cila kërkonte çdo ditë babain. Ishte munduar t'i jepte sa më pak informacion. Por fëmijët dëgjonin biseda në familje, njerëz që vinin për vizitë dhe që janë të shqetësuar për ta hatin. Pas disa kohësh, qëndrim në spital me operacione dhe trajtime, mjekët e kthejnë Blearin në shtëpi, me lajmin e hidhur se nuk ishte më shërim. Muajt e fundit të jetës i kaloi me zdimbjesh dhe amanetesh për fëmijët. Ata shihnin të atin të transformohej dita ditës. Pyesnin Donikën se pse babi me zifliste, pse nuk ngrihej nga krevati, dhe Donika nuk dinte çfarë përgjigje t'ju jepte. Për t'i mbajtur larg asaj situate, xhaxha i tyre i merrte djemt në Bjeshk, do kthyen në natën ku fatkeqësisht 4 vite më parë babai i tyre ndroi jetë. Ai ishte vetëm 36 vjeç, ndërsa Donika 32. Djemt u kthyen pas 2 ditësh në Bjeshk me bagti, ndërsa vajza qëndroi me Donikën. Ishte shumë e lidhur me babain dhe humbjen e tij e përjetoi shumë keq. Nisi të humbiste ndjenjat papritmas dhe Donika po shqetësohej shumë. Nga ana tjetër, djemti kishte larg. Bizeton me vjerrin një natë dhe i thotë që do donte që fëmijët të shkolloheshin, të kishin një jetë më të mirë, por ai thotë se djemt duhet të punojnë. Donika merr vendimin se për të ardhmen e fëmijëve të saj do të duhet të bënte diçka. Lajmëron familjen e saj dhe vëllai, pasi bisedon edhe një herë me familjarët e bashkëshortit të Donikës, vendosin që do të bëjnë më të mirën për fëmijët. Donika largohet pak muaj më vonë për të jetuar tek prindërit e saj në Librazhët. Ata nuk kishin kushtet më të mira për t'i mbajtur. Jetonin me qera. Baba i saj ishte i sëmuar, por këtë sakrificë do t'a bënin për të ardhmen e fëmijëve. Ata ishin të lumtur, i pëlqeu ideja që do të shkonin në qytet, nisën shkollën aty. Ndërkohë Donika ndjente peshën që kishte rënduar prindërit. Me gjithë streset e përjetuara, shkoi 45 kg. Për të lehtësuar situatën, nisë të kërkoj punë, por në atë kohë, baba i saj sëmuret e rënd. Dhe një vit, nga jetesa së bashku, ai ndërron jetë. Ishte një tjetër tronditje për fëmijët e saj. Ishin të vegjël e po përjetonin shumë dhimbje.
Në shtëpi mbeten me gjyshen, por edhe ajo ishte e sëmurë. Vuante nga diabeti, një trombozë kishte lënë pjesërisht të paralizuar. Kishin nisur të shfaqeshin problemet me dëgjimin. Donika kujdesej gjithkohën për të. Ishte shtatori vitit 2023, ku Donika në atë kohë dreke, pasi fëmijët ishin në gjumë, del pranë shtëpisë për të bisetuar me disa mikesha. Ishte një ditë që kishin nisur vetëm të qeshin me njëra tjetrën, nuk di pse i kishte kapur ai humor. Në një moment vajza zgjohet, del në dritare dhe i thërret mamit që të vinë në shtëpi. Donika kthen kokën, ngrihet, i thotë ja erdha, dhe teksa çohet, bie në tokë pa ndjenja. Vajza shtangu në dritare, të gjithë u mblodhën rreth Donikës, e cila nuk përmendej. Pavarësisht përpjekjeve, britmave të fëmijëve, një tur me njerëzit që e rrethuan, Donika qëndronte me sytë mbyllur pa asnjë reagim. Nuk kujton asgjë, mban mend që u zgjua pas disa orësh në spital. Një ven i kishte shpërthyer në kokë dhe kërkohej ndërhyrje e menjëhershme. Fëmijët erdhën për ta parë, pak para operacionit. Edhe pse nuk duhej të ngrihej, Donika doli pak në dritare, me sforco, vetëm që ata ta shikonin e të besonin që ishte mirë. Nuk do t'i harroj kur fytyrat e tyre të trishtuara. Teksa ajo u operua dhe rikuperohej në anën tjetër, fëmijët vuanin frikën se mos humnin edhe maman. Ata po riteshin shpejt, kishin mësuar të gatuanin, të kujdeseshin për gjyshen, t'i bënin insulinën. 3 muaj më pas, Donika kthehet në shtëpi, por gjërat ndryshuan shumë, ajo nuk mund kujdesej njësoj për ta, edhe për më tepër, ju ngarkoj fëmijëve dhe kujdesin për gjyshen e sëmurë. Djali 15 vjeç nisi punë si kamarier, vetëm që të ndihmonte sa do pak familjen. Ata kanë ëndra të mëdha, duan të bëhen aktor, futbollist, balerin, por sa të largët ata duken këto ëndra në kushtet ku hallet janë më të mëdha. Fëmijët shqetësohen për ushqimin, për shëndetin e nënës, për lajmërimet nga pronarët e shtëpive që do të duhet të lirojnë e të kërkojnë një shtëpi tjetër. Donika ka vetëm një ëndër, që fëmijët e saj të shohin një ditë të qetë të lumtur e t'i sigurojë jetën që ata meritojnë. Jeta e tyre ka ndryshuar kaq shumë në kaq pak kohë. E Donika risjell në mendje ditën që humbi ndjenjat. Teksa për një orë nuk ka reaguar, Donikës i kujtohet një ngjarje që nuk e dija do të duhet të quhet ëndër. Gjatë kohës që ambulanca e transportonte për në Tiranë, Donika kujton se gjatë atij udhëtimi ka takuar të atin bashkë me bashkëshortin. Thotë se ishte duke ecur në fusha të bukura me lule. Ndihej e qetë, e kishte marrë malli shumë edhe për të shoqin. I përqafoi, i kapi dorën dhe nisi të ikte bashkë me të. Por babai e thirri, tha, po fëmijët? Dhe Donika u kthye sërish, hapi sytë dhe u kthye për ta. Sepse në fund përveç se bi, ajo ishte nënë.